Lamtomir Fatosnano përcillet për në banesën e fundit lideri historik i Partisë Socialiste. Prej orës 8:30 të mëngjesit, dyert e Pallatit të Kongreseve u hapën për mira qytetar, miq të afërm, socialist, familjare, politikan, të majtë e të djathtë, që i dhan lamtomirën e fundit njeriut që la gjurmë të thella në politikën shqiptare të pas viteve 90. Bashortja e tij, Joana Nano, djali Sokoli dhe vajza Edlira, të ulur në rreshtin e parë, pritën me dhimbjen e madhe personalitetet më të larta të shtetit dhe të politikës, të cilët nderuan figurën e Fatosnanos. Pas omazheve publike, rreth orës 11:30 nisën omazhet e personaliteteve të larta të shtetit dhe trupit diplomatik, mes tyre kryetari i kuvendit, kabineti qeveritar, ish presidenti Alfred Mojsiu e Bamir Topi, ish kryetari i kuvendit Gramo Zruçi, por edhe krerët e besimeve fetare. Në ceremoni morën pjesë edhe kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti, zëvendës kryeministri Izet Mexhiti dhe kreu i BDI Alik Mehmeti. Gjithashtu, nga Partia Demokratike ishin pjesë Flamur Noka dhe Agron Gjekmarkaj. Në fjalën e mbajtur gjatë ceremonisë mortore në hollin e Pallatit të Kongreseve, bashkëshortja e ish kryetarit të Partisë Socialiste Fatosnano, Joana Nano, mes lotësh e cilësoi Nanon si njeriu që e deshi jo vetëm si person, por edhe për vizionin e një Shqipërie ndryshe, tjetër nga ajo që po kalonim në atë kohë. Joana tha se Nano ishte i vërtet, ai nuk dinte dhe nuk donte të shtirej, e urrente populizmin, por mbi të gjitha donte shumë Shqipërinë. Ndonjëherë kokëfort dhe i vështirë, por gjithnjë i ndershëm me veten dhe të tjerët. Ai e donte këtë vend me gjithë shpirt. Dhe pavarësisht çmimit të lartë personal që ju desh të paguaj, nuk hoqi kurrë dorë nga përpjekja për ta parë Shqipërinë më të drejtë, më të begatë, më demokratike dhe mbi të gjitha, më njerëzore. Të tillë paraqitja i Shqipërinë edhe në takimet ndërkombëtare me burrat e shteteve, nga Washingtoni në Bruksel, Paris, Londër, Athinë, Stamboll e Gjetk, në takimet ku tingëlloi veç të tjerave edhe elokuenca e tij e njohur. Për të gjitha këto sot, mes dhimbjes së thellë, kam një ndjenjë edhe më të lartë mirënjohje. Mirënjohje që pata fatin ta njihja. Mirënjohje që pata fatin të ecja krahti. Të qeshnim dhe të vuhanim bashk. Të jetonim. Dua t'i them edhe njerë publikisht, faleminderit Fatos. Faleminderit që më deshe dhe që më the mundësin të dua. Faleminderit që ishe ky që ishe. Në omazhe shtetërore për ndarje nga jeta të ish kryeministrit dhe liderit historik të Partisë Socialiste, Fatosnano, kryeministri Edi Rama e kujtoi atë si një mik, si një udhëheqës dhe si një njeri i cili la gjurmë të pashlyeshme në historinë politike të vendit. Në fjalën e tij në ceremoninë e omazheve, kryeministri Rama ka vlerësuar figurën e Nanos, teksa nuk ka harruar të sulmoj të gjithë ata që luftuan në jetën e tij. I thonë një fjale, vdis pa të dua. Sa të doja i dashur Fatos, të uleshim sonte në një nga ato darkat tona të rralla të viteve të fundit, plot me shijen e ajrit pastruar mes nesh, e t'i kalonim deri vonë në atë revistën tonë të ngjarjeve e të personazheve të ndryshëm, tërë që tha e që shkrua për ty, qysh se doli lajmi, që këtë herë t'i ike për gjithnjë. Po sa të pas kanë dashur e të pas kanë admiruar mor buri dheut. Po dhe ata që se lanë shkop ndën rrota pa të vënë.
dhe gur në kuriz pa të hedhur, me zi që pas këshin pritur, të ta tregonin dashurin e adhurimin, sa po ta merrin vesh, që nuk do t'i hapësh më sytë. Plasja më vjen, që s'jemi do të sonte për një darkë që s'do kishte të paguar. Po ndërkohë, në vend se të qeshja ca me ty sonte, mua më duhet rendis fjalët e një lamtumire, të cilën, të them drejtën, nuk e imagjinova do të fare hiç, as pasi miku ynë Solis më shkroi me keqardhje të madhe se kishe hyrë në një koma irreversibile. Nën tingujt e My Way të Frank Sinatrës, arkmorti me trupin e ish-kryeministit të ndjer, Fatos Nano, doli nga holli i pallatit të kongreseve, ndërsa familjarët, miq dhe deputetët socialist e ndoqën nga pas të shoqëruar nga muzika funebër. Qindra qytetarë të mbledhur në të dyja anët e bulevardit, dëshmorët e kombit, hodhën karafila të bardhë mbi arkivolin e liderit historik të Partisë Socialiste.